Para se të nisë të flasë, ka dëshirë që fanelat e Prishtinës të shtri në shtëpinë e ti të dytë, stadiumin Fadil Vokri. Ne, qka thët gruja, qka thëmë fëmijët? Ku përshkon? Ka përshkon? Ko, i kom hongër 68 burë, kom kam jetë. Zemër e kam ato. Litis Beogradit, kur kemi piskot, e ho, e në verhojgjam. Aty biletën e kom pas gratis për Batrovicit, ma fatë dhonë, në hotel. Fatë mirë në hotel Jugoslavia. A gjimtonës, si zemër, kur s'ka lujtë ashtu. Vokri, Batrovicit, për ma Batrovicit, visa mi kemi topat. E falenderoj shumë tonën, e falenderoj këta ta futbalera që e në konë të mëshim, se rrugove ato tjera të shalën e, tu krejt, falenderoj me zemër shumë.